dhe po bëjmë atë që duhet për të pasur të ftuar që të përfshihen në debatet tona në kërkim të një gjallërimi të debatit jo vetëm brenda familjes sonë politike, por të një gjallërimi debatit të shëndetshëm me një frymë shëndetshme kritike dhe vetkritike në funksion të përmirësimit më tejshëm të vetvetes, se problemi ynë më i madh është vetvetja, pasi kundërshtarët janë bërë një problem që të paktën për momentin nuk ekziston. Sa i përket pyetjes që ju bëni, ne kemi nisur një proces, ka një skuadër të mandatuar nga Kryesia e Partisë Socialiste për të hapur një kanal komunikimi me forca, grupe, individ në Parlamentin e Shqipërisë që përfaqësojnë anën tjetër, e cila është një anë me copa dhe me çika, apo si do qoftë, këtë nuk e kemi zgjedhur ne, në thjesht respektojmë këtë konfiguracion që ata kanë krijuar. Dhe në ndërkohë kemi hapur një proces të brendshëm, pasi është hera e parë që Partia Socialiste i ka votat për të zgjedhur presidentin dhe nuk varet nga votat të tjerëve, kështu që dhe përgjegjësia është erëzakonshme për të dhënë Shqipërisë një president që të jetë një njeri normal. Në rastin që pola kohët është da i lulëzim bashës, dhe bënë për diskutimit? Lulëzim Basha mund të bëhet prezidenti i Republikës me votat dhe saj shumice, aqsa Sali Berisha mund të fitoj çmimin Oscar me mbështetjen e syri qimit piknet. Faleminderit.